janë mbyllur, por para prakisht do shkojmë një lajm nga Prishtina që lidhet me institucionet shëndetësore, me qendrat kryesore të mjekësive familjare, por edhe me qendrat e mjekësive familjare, që nga nesër do të punojnë pa shërbime higjienike. Dhe për këtë kanë njoftuar kryetari sindikatës së pavarur të sektorit privat, Jusuf Azemi, cili ka thënë, nga nesër qendrat e mjekësisë familjare në Prishtinë nuk do të kenë shërbime higjienike fare, pasi që kompanisë aktuale sot i skadon kontrata. Dhe në disa herë kemi punuar edhe pa kontrata me qëllim që pacientëve t'u lehtësojmë vizitat e tyre në qendrat e mjekësisë familjare, por komuna asnjëherë nuk është përgjigjur për pagesën tonë. Andaj ftoj të gjithë punëtorët teknik në QMF e Prishtinës që mos të kryejnë asnjë shërbim pa u nënshkruar kontratat me ne. Nesër në ora 10 ka paralajmëruar vizitë dhe aktivitet në kuadër të qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë. Edhe kjo, pra që përfshin qendrat e mjekësisë familjare në Prishtinë, vetëm vjen pak kohë pasi që punëtorët teknik kanë hyrë në grevë tash e sa kohë, edhe në nivel komunal, por edhe në nivel qendror, me theks veçantë në universitet. Derisa në Prishtinë është arritur marrëveshja dhe është ndalë greva e tyre, por një gjë e tillë ose një situatë e ngjashme mund ta përfshi tash sektorin e shëndetësisë në nivelin komunal, dhe ashtu kështu ambulancat edhe qendrat e mjekësive familjare nuk është se shquen për ndonjë pastërti të madhe. Edhe kur mungon më pastaj shërbimet higjienike, vaj halli për pacientët që shkojnë të kërkojnë shërbime në këto institucione. E ndërkohë është paralajmëruar se një situatë ngjashme mund ta përfshijë edhe nivelet qendror, pra qendrën kryesore ose qendrën klinike dhe universitare të Kosovës ose spitalet rajonale, nëse nuk rriten pagat e punëtorëve teknik që shërbejnë në kuadrë të institucioneve publike shëndetësore, por edhe atyre të sektorëve të tjerë. Por me problemet e tila nuk po balavaqohen banorët e disa fshatrave në Podujev, jo se nuk i kanë.